Ky emision u mundësua nga Dea Academy Dance dhe Ana Marketing Agency. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në një tjetër takim me një tjetër të ftuar dhe me të tjera zbulime që do të bëjmë në këtë episod të radhës të emisionit Klubi i Zhvillimit. Dhe unë kam të ftuar sot Mielin, sa emër të veçantë, nuk besoj se keni dëgjuar. Miel, mirë se erdhe. Faleminderit. Miel, e di shumë mirë që këto janë emocionet e para dhe ato sekondat që sapo të ngrohemi pak, me siguri do kemi shumë për të thënë. Çfarë më ke sjell për dhurat do thoja, çfarë më ke sjell për kujtimet e tua, një lodër dhe një foto? Miel më ka marrë të kukullën e vogël. Miel, çfarë është kjo? Ka qenë një kukull, ma ka pas dhënë nëna. Unë e kam hyrë me xixa. A, ti ke zbukuruar më shumë, ë? I ke qef kukullat që e vogël ke pasur qef? Po pse pikërisht të më zgjodhe? Kam kohë që e kam dhe është e vogël, më pëlqen. Loz vazhdimisht, loz ende tani me këto kukullat? Jo, e kam se kujtim. I vendos emra kukullave, lodrave? Nuk je nga to. Kuptohet që unë herë që pyes për këto, duke që kam qenë vetë fiksuar dhe çfarë do lloj lodre, edhe gjërave ndoshta që s'kishin formë i vendosja emër, ndoshta edhe për identifikim. Dhe ti i zbukuroje, që do thotë ke pasur talent në pikturë. Mbaj këtë kukullën. Me ke pas qef pikturën, vizatimin? Mirë, do kemi pastaj një ushtrim që ka lidhje me vizatimin. Dhe në disa foto që Mieli kishte përzgjedhur, ishte edhe një foto kur ajo ishte e vogël fare dhe pikturonte, por unë mendova, sepse talentin e pikturës do e zbuloj, mendova të përzgjedh këtë. Kjo është Mieli, sa vjeç je këtu, Miel? 2 ose 3. 2 ose 3. Dhe më tregosh pak, kush ta ka vendosur emrin Miel? Babi. Është emri veçantë, kanë thënë, ta thonë gjithmonë njerëzit të? Mezita shqiptojnë. Edhe unë në fillim kur të njoha se si ta thash emrin, një emër tjetër. E mban mend? E mban. Jo shumë. Nuk e mban mend. S'ka gjë, unë e mbaj mend që e ngatrova, por është një emër shumë i veçantë. Dhe këtu ti je me disa libra. Nuk është se të kujtohet ky momenti kur ta kanë shkrepur foton. Jo, nuk kam qenë duke parë televizor, kaq mbaj mend dhe kam pasur librat. Çfarë mban mend nga librat e tu, në një prallë që të kujtohet që kishe me kaq shumë qef e vogël? Apo atë ujku me kësulkuqen? Edhe ti tek ajo, pavarësisht se kanë kaluar vite, ato prallat të kanë treguar. I ke qef? Po vllai ka qef prallat tani? Ka qef mashën, si për shembull për ta lexuar, për të parë historitë e saj, kaq. Kaq. Ti ke marrë këtë rolin tani si motre e madhe që të kujdesesh për vllajin. Mieli, siç po e kuptoni, ka një vlla të vogël, është 4 apo 5 vjeç, më kujto pak? 5. 5 si bëre, po. Dhe ke marrë ti këtë rolin që do kujdesesh për vllajin. Pak a shumë? Pak a shumë. Jo shumë. Po të pëlqen ky rol që duhet të përkujdesesh? Jo. Është pak e lodhshëm, ë? Qa vetëm ai më mërzit. Të mërzit, po. Tani të vegjëlit duhet të kesh shumë durim. Por ti s'ke faj sepse fëmije prapë edhe për veten. Ky ishte vetëm fillimi, ta fusim edhe kukullën këtu, sepse më njëherë për pak do të kemi lojën e parë. Plotëso fjalin, unë nis fjalinë vetë të parë dhe Mieli e vazhdon sepse është për ty, Miel. Një pyetje që i bëj shpesh vetes është: Pse më kanë zgjedhur këtë emër prindërit? E pëlqej, por vetëm se mendoj pse kanë... E ke menduar, po mirë, e ke menduar, po ja ke thënë? Pse ma keni zgjedhur këtë emër? Jo, nuk është se ju a kam thënë, por vetëm se e mendoj vetë. E ke menduar. Mund të jetë një pyetje tani drejt për drejt, kur ta shohi Mieli me prindrit këtë video, ti përgjigjen. Një shoqe e vërtet është ajo që... Më mbështet. Po kur qësa e për shembull bën një gabim, mbetet prapë shoqja jote, jep shanse sërish? Po, edhe mund t'i jap. Edhe mund t'i jap, zvarë nga gabime. Kur kam një konflikt me dikë, pra konflikti do thotë jo domosdoshmërisht që e zën, por diçka që nuk po të ecën diskutimi, çështja me të. Ti çfarë bën? E lë, e zgjidh konfliktin, apo E zgjidh. përpiqesh ta zgjidhësh konfliktin. Në botë do doja të kishte më shumë
çfarë të kishte më shumë në këtë botë? Mos të kishte shumë gjëra të këqija, të ishin njerëz. Pra dhe ti jetë paqja, për paqen. Një gjë që do të ndryshoja në shkollë, me Mielin më kujtohet kur kemi bërë një ushtrim, se tani janë vendosur këtu dhe kamera, kemi bërë një ushtrim në kurset tona, përse përket shkollës e mban mend, dhe doli kështu si një revolucionare që duheshin më shumë metoda në lidhje me ushtrime, me gjëra të cilat janë lojra në shkollë që fëmijët argëtohen në lëndët që ato edhe kanë qejf, po ndoshta edhe kanë më pak qejf ose aftësi. Dhe një gjë që ti do doje të ndryshoje në shkollë, cila është? Nuk është se kam ndonjë gjë të ndryshoj. Shkolla e bukur është, nuk është se mund të kem. Por do t'i thuash edhe të tjerëve po aty që më ke thënë tek ajo ora Por bashkë. vetëm se mund të bëhet pak më argëtuese mësimi. Të bëhet më argëtuese mësimi, po cila është lënda jote e preferuar? Arti, pastaj matematika. Pastaj matematika. Lidhet arti me matematikën bashkë? Pak a shumë, se kur vizato kubin, kuboitin. Po, mire ke. Një qëllim që kam për këtë vit. Viti imi pranverë, kemi ende përpara verën dhe dimrin, ke një qëllim të çfarë do doje të bëje për këtë vit derisa të mbyllet 2026? Të kaloja mirë me familjen. Të kalosh mirë me familjen. Dhe ky është qëllimi kryesor parësor dhe një dëshirë që unë uroj të realizohet për ty dhe për të gjithë fëmijët. Kto ishin fjalit dhe Miel, jemi gati për diçka tjetër, të cilën do e kemi pikërisht tani. Storytelling, po, do kemi disa figura dhe unë jam munduar që fëmijët të cilët i kam ftuar ti përshtas në bazë të atyre që ata kanë si aftësi. Dhe storytelling është një nga aftësitë që Mieli më ka treguar deri tani. Miel, këtu në ekran, ashtu dhe për të tjerët që na ndiqni, do dalin disa figura, kemi një makinë, kemi një mësuese, ashtu kam dashur unë, po shpjegon, një lumë, një zogë dhe kompjuter. Dua që të më bësh një histori që lidhen me këto figura me njëra tjetrën. Babai Telën e çoi me makinë në shkollë. Mësuesja e saj shpjegoi një mësim që asaj e pëlqente shumë. Më pas, ato Stella pasi mbaroi shkollën, doli me prindërit për xhiro. Ajo pa një lumë. Më pas, u fut në shtëpi një zog jashtë në dritare, po ciceronte shumë bukur. Më pasi ajo u kënaq dhe ajo filloi të shikonte televizor. Po, e çfarë po shikonte në televizor? Në një program të preferuar? Cili është programi jot i preferuar, diçka që ti shikon në televizor ose në YouTube? Ke ndonjë gjë? Apo janë të ndryshme? Gjëra histori që kanë lidhje me gjërat e kaluara. Jo, është histori kështu për si ta them ose. Thuaj si të duash. Histori të frikshme. Pak a shumë. Pak a shumë. Për pak, ne do ndërtojmë robot. Pra, aq minutar sa kemi kohë, ne do i vizatojmë. Sa do doja një robot, do doja disa, të them të drejtën, për ato punët e shtëpisë, për gjëra të tilla, por nuk dua t'i jap opsione. Miel, ty do të pëlqenin robotët? Nuk është se i kam qef, por do ta doja ta kisha një. Po, mendoje tani një robot me një lloj funksioni, me disa funksione. Nuk dua të ma thuash, por dua të ma vizato shpejt e shpejt. Cilat janë në dy, po themi dy, edhe për më lehtësit. Kuqe dhe verdha. Po. Do që të mbaj unë ndërkohë je? Ja. Mirë, mu t'i vendosësh edhe du të preri. Ndërkohë Mieli do vizato një robot i cili do shërbej, siç e thash, për diçka ose për shumë diçka në bazë të fantazisë së saj. Këtë mund ta bëni dhe ju bashkë me fëmijët tuaj, duke i kërkuar të ndërtojnë ata një robot në këtë mënyrë dhe ju zbuloni se cilat janë kërkesat e tyre dhe dëshirat e tyre. Ose shumë ta marr një të zezën pak. Po, dhe të zezën ta japun. Do përshtyt me të zezën. Çfarë ke dëgjuar ti që robotët mund të bëjnë shumë gjëra, por diçka ju mungon robotëve? Dashuria. Ju mungon dashuria. Edhe pse ata mund të sillen shumë më mirë, ti je bërë shumë më bukur, por prap ndoshta ta thonë se janë programuar ashtu. Po aman, edhe pse të bëjnë komplimente, nuk ofrojnë dashuri. Jo, ta kishin zërë më të bërë për shembull, nda ishte më bukur.
Po, edhe zërin të shta dhe bëjnë të bukur. Nëse do kishte një robot, do e gocë apo çun? E them se po shikoj. Gocë është sigurisht. Gocë, që të zbukuruar me fjongo. Po, emër, mund të vendosim dhe një emër robotit? Ja, unë pra me këtë dëshirën time për një emër. Kanë emra të çuditshëm ata, për shembull, A522 B73. Kështu do ja vendosësh emrin me kod. Ja. Nuk ka nevojë ta zbukurosh aq shumë, do t'i vendosësh atë fund të robotit. Në base. Deri tani Mieli ka vizatuar kokën e robotit, aty ku ndodhet qendra kryesore e trurit. Tani po vizaton pjesën bazë, pra që është trupi. Dhe këtu i kanë hyrë në punë dhe format geometrike, sepse është katrori, nuk e di çfarë do bëj tjetër. Ato tani janë duart, që do kapin gjëra. duart të sushtë. Po. Përfundoi roboti, ka dalë pak si vajzë e vogël. Do i ngjyrosësh edhe këpucët. Këpucët me tak, ka roboti me këpucë me tak, që do na vi, do na shërbej. Nuk e di për çfarë do na shërbej ky roboti, por jo, mos i bëj më sepse pastaj do na bëhet shumë njerëzor. Ja, ky është roboti Mielit. Miel, për çfarë shërben ky roboti? Ai do të jetë i ëmbël, do të thotë gjithmonë kur t'jen të mërzitur, do thënë fjalë të bukura. Kur ti për shumë i mërzitur, ky do thotë fjalë të bukura, fjalë të mira. Po, të ndihmo për detyrat. Për detyrat. Po, nuk ti trego sigurisht. Nuk ti, thjesht të ndihmon, por jo të japi kështu të gatshme. Si këto ChatGPT, ke dëgjuar ditë për ChatGPT-n, a? Unë luaj me gjëza me të. Luan. Po. Ti thua më jep një gjë e gjen dhe pastaj e konfirmon. Jo, ai ma bën një pyetje dhe unë e gjej. Po, pastaj ka raste që ma jep të pakuptimte. Është diçka që ka sy, por nuk shiko patatja, thotë. po, kam iden janë të përkthyera, kush e di në çfarë gjuhë dhe prandaj nuk merr atë kuptimin që ne të donim. Pra ky roboti bën shumë çka dhe bën edhe detyrat. Po punët e shtëpisë do thoshte mami, nuk do na i bëj ky roboti? Edhe do t'i bën. Edhe do t'i bënte. Po të na gatuan dhe një çik do na gatuaj. Po jo të lajenët. Jo të lajenët. Ky se di që nga robot gocë, që nga robot shumë, se çunat nuk kanë shumë që lajnenet, por mirë, shumë bë ka ky roboti, se pastaj do e kishte shumë kokën e madhe dhe trupin e madh, do kishte gjithë ato funksione. Po ta lagja o zysh ta prishet ai. Prandaj nuk lan dot tenët se i prishen këto granazhet që kanë brenda. Dhe nëse ti do ta ndërtoje në të vërtet këtë robot, do t'i vi një çmim, sa do ta shisje këtë robotin? Azyrca se jap shtrejt biznes zbëhet po. Po si dihet, ndonjëherë gjëra që kushtojnë më shumë, njerëzit thonë, do jetë mirë kjo që kushton shumë. Sa do t'ja vendosësh çmimin? Po njerëzit besojnë duhet blejnë më të lira. E do më të lirë. Mirë, do t'ja lëm atyre të tjerë që po na ndjekin ta vendosin një çmim. Sa do e shisni ti ose sa do e blini ti këtë robotin e Mielit? Po e hapin si ankan është kështu, vendosin të tjerë një çmim derisa të ofrojmë më të lartën. Gjeni personazhin. Mielu do t'i japë dy figura, do t'i bashkojmë dhe do na dalë një personazh që kryesisht janë të njohur nga bota e filmave vizatimor për fëmijë. Nëse marrim një kapele magjistar dhe një shkop magjik, na formohet magjistar. Një magjistar, po. Mund të thonim nga gjithë magjistarët që ti ke parë se ke lexuar në për libra, ai që fillon me H. Të kujtohet? Harry? Jo. Harry Potter. Mirë. Një peshk portokalli dhe një det. Është një personazh shumë interesant në kërkim të si ka ky peshku, ky filmi? Nuk besoj ta kem parë. Nuk e ke parë. Në kërkim të Nemos. Një kuror dhe akull, cilën personazh shumë të famshëm për fëmijë, për vajza, na formohet? Elsa dhe Anna. Elsa dhe Anna te Frozen. Dhe fundit, besoj djem do t'a gjejnë, por edhe negocat e tim, një Mary Mang dhe një mask na formohet personazhi Spider-Man. Spider-Man i famshëm. Ke parë Spider-Manin? Kusi. E ke parë si film? Po, është vllai. Është vllai dhe taksirar do ta shikosh edhe ti. Kemi 1, 2, 3, 4 zarfa, se cila prej tyre ka nga 2 situata dhe Miel më zgjidh një dhe pastaj do zgjidhim po ashtu një situatë që ti do japësh idenë tënde si do zgjidhesh. Po gata. Ta hap tani? Po, hape. Ke ose majtas ose djathtas. Këtë duash. Me që nisë po. Këtë? Po. Jam munduar kësaj here ti printoj, mos ti shkruaj me dorë që mos rrezikoj që mos i lexojnë dot fëmijët.
Është një apo një? Një i panjohur të kërkon ta ndihmosh për në dyqan. Çfarë do bësh? Do t'i thosha jo, se qëse është i panjohur pse ta ndihmoj, se mbase mund të vusin e thesës është. Te thesi, me atë merakun. Se nuk është gjithmonë thesi që ekziston, në? E ditë ka dhe ndorë. Ka vetëm për dorë, jo gjithmonë në të Ose vajza të kapi. bëjnë gënjeshtra, thot hajtë se unë e njoh mamin tonë, edhe të çoj unë te mami atë. Pra, ti ka dërguar mami disa histori që mundet të ndodhin dhe ti mendon që të panjohurve është mirë mos t'i afrohesh. Mirë. Situatë tjetër. Jo, do zgjidhim një zarf tjetër. Një tjetër ngjyrë, një tjetër zarf. Blunë, se është e preferuara ime. Ja që djenë për shumë thonë bluja është për ne çunat. Hapi një herë. Prap majtës djetës. Po, këtë duash ti. Se disa të tjere do t'i lëm për fëmijët që do vinë në emisionin e radhës. Shoku yt të përshëndet, kur them shoku shoqja, se ti do që ta specifikojmë. Shoqja jote të përshëndet duke të plasur dorën, për shembull, takon në mëngjes, thot, "Mjel", edhe dorën fort. Gjë që ty nuk të pëlqen. Çfarë do bëje ti Mjel? Ja, për shembull, do ta improvizojmë bashk. Mjel, mirëmëngjes. Se i vjen do rrotullohemi pastaj. Çfarë do bëje ti? Ty nuk të pëlqen, ke disa ditë që ajo bën të njëjtën gjë, ka shpikur këtë zakon të ri përshëndetje, por ty nuk të pëlqen. Çfarë do bëje? Ja, jam unë shoqja jote. Nuk e dia çfarë do t'i thosha, por mund t'i thosha mos ta bëj më. Do t'i thoje? Edhe. Mund t'i thosha. Ma thuaj për shembull. E bëra unë atë gjë. Ha, Mjel, çfarë ke, pse sikur u mërzite? Do t'i thosha mos ta bëj, po. Po, ja ma thuaj ashtu në vetë të parë. Të lutem mos e bëj, thuaj. Të lutem mos e bëj më se ja bëj kështu për të me një zë çik të lartë edhe ja bëj ajo. Shoqja ime e ngushtë që ma ka pas bërë në klasë të parë, ajo ma vinte dhe më përqafonte, po dhe toknim dorën, por gjithsesi unë nuk ishte se e kisha qef. Po ja që pas ka ndodhur. Si e bëre pastaj? I thash, ajo quhet Clarisa dhe i thash, Clarisa, mos e bëj më. Edhe ajo. Edhe pastaj e kuptoj. Po, e kuptoj ajo dhe bëj një kështu ajo. Po bët shoqe prapë. E bëj. Që në klasë të parë kështu, a? Në klasë të parë kështu, po. Pastaj e kuptoj ajo gabimin. Po shoqja po. Po, shoqja jam edhe. Jeni akoma shoqe tani, po. Do kemi edhe situatën e fundit. Mbetën këto dy zarfe. Të sjellësh një? Nuk i mbaj mend si kanë futur, kështu që mos mendoj që unë po të tregoj atë dhe Kët. po. Sheh një postim të vetes në rrjetet sociale. Ti nuk e rrjetet sociale. Rrjetet sociale do të thotë Instagram, Facebook. Jo. Nuk e të ndem. Supozojmë se mami të ka treguar e thot, Mjel, shoqja jote pas ka rrjet social, pas ka Instagram, dhe të ka hedhur një foton tënde që të keni bërë në shkollë. Çfarë do bëje ti? Nuk të ka marrë leje, dhe të ka hedhur këtë foto. Nuk është se do t'i thosha gjë, po Mendon se duhet marrin leje njerëzit përpara se ta postojnë foton tonë, fytyrën tonë në rrjetet e tyre? duhet na marr. Duhet ta marrin leje. Dhe kjo është respekt, edhe është e drejta jon për të thënë po se edhe jo. Mirë. Dhe ja ku jemi në fund, Mjelin pak a shumë e njohëm, por edhe bashku argëtuam me këto lore të cilat ne organizuam dhe Mjel tani u dua një mesazh nga ty për fëmijët. Shijeni jetën mi që jeni të vegjël dhe sa më shumë të mësoni. Po, shijoni jetën dhe të mësoni sa më shumë dhe të jeni fëmijë. Është bukur të jesh fëmijë. Dhe ikën aq shpejt, ikën shumë shpejt kjo koha? Sa hap e mbyll syt. Imagjinoj sa shpejt na ikën dhe këto minuta që ishim bashkë. Mjel, të falenderoj. Faleminderit edhe ju që na ndoqët në këtë episod të radhës të emisionit Klubi i Zhvillimit. Mirupafshim. Ky emision u mundësua nga Dea Academy Dance dhe Ana Marketing Agency.